И мир фильмы по... Henriette, kuzhinën sem kam jetë. Pa! Henrietta, nuk pik mo. Amide. Ashtu mlam për shtypje të mirë këtë djali, ja? Për shtypje të mira, një me, nuk ka për shtypje të mira, po cu hajde ama një puthje shekullore. Ku e ka më qikën? Ku e lash më qikën? Hajde, hajde, qyrë më ziki të kojshi. Jo, moj! Oja? Kru ma kryt, ma... Qetësi, bre? Kur s'ka pas shie, dhe më thonë pas stil? Mune vesh, qdo, ti në tot hiena punë dhe fundi ti mu që më kopër si rriqëna, mune vesh, mune shkaj këtu! Gjithë ku ma artë, gjithë ku ma artë. Edhe first of all, ti u do ashtë me ditë se te kur jam artu nuk e ke marrë një gru normal, po e ke marrë një super lëpak. A bo dhe që pas foli? Gratë ke ne, nuk janë shau si gratë tuja. Nuk mund t'i shkojsh burit, ka të shkoj e burin e taj mrapa. Buri ka punë të veta. Qa është? E, dhe një pak gishtin mendes, se në ke marrë në qafje të në marrë. E, qka do një nëtë, se nëse me onë për një bërtit e për ta sot se kryja jemë është. Pa shkuri nuk jetë një bërtit. Po, ka do një, ka do një. Ja, morë nuk ndohë kërë. Jo, jo, nuk ndohë. Qikaq? Aaaa. Gjigi? Aaaa. Qka po më për nëtë, qka ki, bre? Aaaa. O, qka ki një nëtë. A, po, këta lumë këna bo, gjë këna bo. Cevat? Qka kini mëre që po bërtit në? Po ujti ma! Në ujti! Po ujti, janë i shka, ujti! Unë për të bonë të apish me parket me krej! A shu ish paska? Sko kur gjohë me si të esen kë kini? Këta paski bo, darësëm paski bo. Hecë minerë, shkojsh mi marrë shaletet në vetur atje, të ndre që qeshë, ma frajt! Kjerë të na, po, vizami, ami që të të kjerë që të shmi, ami? Hajde! Ka dole benese në eqim, ka dole, se së po kje me atë, ka dole. A mi bebo më qitët e kjerit! Petë që njëm du të thonë! Cilë qilë, sa moj? Më qilë qilë qatë e kjerit, po të thamë! Qka ki mërë që vi bërtet? Që mërë që ki po thonë qilët e të këmë të kjerit, apo të një më neqë, apo të më nabujtu i krejtve! Një ditë si në kohë këtu që shka u bunë shpi! Pa panik, pa panik! O, nuk i kohëm qilë sa tu nuk mi kjoj apë mërë mu, varbë zhole. E, më falë një një herë të pesh. A, më keni pa dini darëshëm këta... A, tu arëson? O, që keni pa dini alkohol, dhe njëse këta, i një pa e një kini thek, në shikës mërenda. Ka dole be dole më qëta është ja bojën një zidhje, hajtë hetë se këtu më konë një, o thot një, për kama plak i një bojë. E në ju nuk bojë, familja ju nuk bojë. Hajtë në jetë, hajtë se tani bërtosë më avën. Më do këtë i pasë arru, qëllë sa diko. Marë njerë sa. Unë pështove gjysha e ta zandrën. Ajë përse e blenë tri.